Ова пак побільша цілява. Ріша мені таким на собі. Еву, ну пак, я ж то грав, я не одну, та то... Ми не п'єст, пролузве до вони, є мені таку, я мені мав, знаєш, про кет ініціатив. Кьо кад бойме на шкрімі, на петиціоні, на діл пролузве до вони, ти чи не та двет, саєш не ліст, ми їм дрейдуть, я ріст, сербіз, дрей про дрей, учитіт, ми кирку, ай, ми джет діли про кетку. Ми се галею, чи вирі, я ме ар, ні компанія, у, я ме пону, дрейтор сербіз, а я дуд, ми дитирува компаній, ми їм плецу куштет. Me tash, me dojmë se hapi i parë është me përdor ato që e lejon kushtetuta, ato që e lejon ligji. Me bo peticion dhe shtetit, me kriju kushte për hapsirë. Kjo s'është politikë, kjo s'është drejta kombëtare, kjo është thjesht oridare. Me ju drejtu, nëse s'ka, mandaj me ndojmë për hapat e tjera, se ishin disa ide dhe me blokohë autostradën dhe shka, po me rëndësi është me fillu një proces që në tjetë dhe nga dhe, në kuadrët asaj që e lejon ligjë, civilizuse. Ne do të mundohemi, unë i thashtë se do të mundohemi të shkojnë edhe në nishë ku e kanë selin këta Filip Morisi, me bisedu edhe me ata, po do të mundohemi që edhe kolegë tjerë që jënë nga kjerë rrethë, deputet, edhe pse në partive tjera, të shtime edhe ata të angazhojnë në këtë drejtim. Unë e kumë shtru këtë punë në parlament, edhe mërënda dy jave, qeveria duhet pa tjetër në më përgjigje. Mi për më smelon këtë punë, veshë se këta përboj politikë, ku dojnë me marrë pojena, në shkrimi i gjithë juve që jeni prodhus, edhe cilë të mbarëmi prej kësaj pune, i këni i darëm këtu, është shumë me peshë. Sot me fillu, nuk jo në sigurisht gjithë, po me mujnë me përfundu deri dilën, nëse jo 285, s'papu një 200 me ikonë në shkrime, edhe të honën më gjesë me quke të jetë në qërinë, me pa njërë urgjente se qka më bëjnë. Cili do tjetaj? Qopi se qka mujmë më tutje me bo. Nëse smujtët me detyru aliancën, atër qeveria në marë obligim me pru një kompani qeter e cila i mërë këto.